në këtë temë do të analizojmë Republikën e Venedikut ose ndryshe Republika e Shën Markut dhe zotërimet veneciane në Arbori. Marrëdhëniet ekonomiko tregtare midis venecianëve dhe arbërve. Republika e Venedikut, e njohur edhe si Republika e Shën Markut, e cila shtrihen në Italinë e Veriut gjatë mesjetës, ka lojtër një rol të rëndësishëm në hapsiren me zdetare, pas i shte fuqia kryesore detare në me zdetë. Në të ko. Filimisht, angazhimi saj në Balkan kishtë të sunime trektare, gjë që dëshmohet dhe nga pranje e kolonive të trektarve venecian, që në shekullin e njëmbëdhjet në qytetin e Dursit, ku kryua dhe një zëtërim i saj i njohur si Dukati venecian i Dursit. Për rëndësin që kishin trojet arborore, sidomos qytetet porte për venecianët dëshmon fakti se konsujt e tyre ishin vendosur gjatë shekullit të 13 në Durrës, vlorë, Spinaricë e tjerë. Përveç konsujve, fisnik venecian kishin blerë prona dhe ishin vendosur në vlorë, Durrës dhe Butrin gjatë shekullit të 14. Ndërkohë tregtarë dhe qytetarë të pasur venedikas kishin pronat e tyre apo feudet në Myzeqen. Në synimet e saj për kontrol në trektin me arbrin, venecianët kishin në rivalitet me Republikën Trektare të Raguzës, por dhe me mbretërin e Hungaris, e cila nga pacha e Torinos e vitit 1381, siguron të interesat e saj në bregdetin shqiptar nga Istria deri në Durrës. Me kalimin e kohës, prania raguziane dhe hungareze u dobësuan duke u dhënë mundësi venecianëve të luajnë rolin kryesor në tregtin për gjatë deteve Adriatik dhe Jon. Nga në vetë, përëndoria Bizantine, duke mos që në gjëndi të përbalon të flotën e fuqishme veneciane dhe fuqin financiare të saj, ishte e detyruar të bënd të lëshime duke i lejuar Republikës Venedikut të shtrin të dominimin trektar në bregdetin Adriatik dhe Jon. Për më tepër, në konfliktet e vazhdueshme, ajo kishte shpesh nevojë për mbështetjen veneciane. Megjithatë, venecianët nuk ngurronin të shfrytëzonin momentet të për përdopsimin e pushtetit bizantin në Ballkan. Një rast i tillë është në kryqzatën e katërt, kur flota veneciane vënë në shërbim të kryqstarëve, në sajtë të shpoblimit financiar ndikoi drejt për drejt në marrjen e Kostandinopolisë prej tyre në vitin 1204 zotrimet veneciane në arbëri. Rritja synimeve të venecianve për një prani edhe fizike në qytetet bregdetare arbërore, përkoj me shfaqen e Osmanve në Balkan që ndikoj në vendosin e mardhënjeve bidis principatave arbërore dhe venecianve pasi interesat e tyre për puthëshin. Në njëra anë, princit arbëror shikonit e kvenediku një alat të mundshëm kundon Osmanve, dhe një kohësish një streh në rast rëziku, dërsa venecianët nuk dëshironin daljen në bregdetin arberor të Osmanve, pasi të nëshin drejt për drejt interesat të tyre trektare. Duke përfituar nga kjo situat, venecianët kaluan nga praninja trektare në ato ushtarake në bregdetin jon dhe Adriatik, fillimisht me vendosin e trupave të tyre në Korfuz në vitin 1386, Dhe pas marveshjes me princin arboror Gjon Zebenishti edhe në Butrint, ku kryen edhe fortifikimet të qytetit. Pas Butrintit me kërketësën e princit Kaltopia si Zotëruës i Dursit, venecianët u vendosën edhe në këtë qytetë të cilin po ashtu e fortifikuan. Shombullin e Kaltopi ndoqën ndoqen dukagjinët cilët ofruan venecianët me një marveshje për qytetin e lejshës në vitin 1393 tre vjetë më vonë, janë balëshajt ata që u afrojnë venecianve kontrolin, bishkodrën, drishtin, shasin, dejen dhe teritorit për qarë këtyre gjithë njën bazën e marveshive dy palëshe. Marveshet midis venecianve dhe prince verberor, zotrues të qyteteve që kaluan në në administrimin venecian, parashikonin një shpërblim vjetor në të hola për prince të si dhe letësira të tjera si strehimi në vendik në rast rëziku nga ekspansioni Osman. Edhe zotër ju e Vlorës, Komnen Balsha, u kërkoj venecianve të një të një, por ata refuzuan pasi nuk donin të përbadëshin me Osmanët në këtë qytet. Për pasoj, qytet i ranë në duartë të Osmanëve në vitin 1417, 417. Ndërko në jukë, prania venecianë u shtëri në portët e sajadhës pargës dhe fanarit. Në kushtet kur nuk mund të përballeshin me flotën e fuqishme veneciane osmanët, nënshkruan një marrëveshje me ta në vitet 1411 1430 dhe 1446, si pas të cilës Osmanët njih një zotrimet veneciane në bregdetin arberor dhe në këmbim venecianët nuk kundështonin pushtimin Osman të trojve arberore jashtë zotrimet të tyre. Ky qëndrimi venecianëve do të bëjë shkak Për atësarimin e mardonjeve me princët arbëror, duke qënë se zotrimet veneciane ishën kryesisht qytete arbërore, jashtë zotrimeve të perandorisë Osmanë dhe mardonjit ekonomikë të trektare të vendosura prej 2 shekush, ndërmjet arborve dhe veneciane u zjeruan edhe më shumë ndërkohë duke përfituar dhe nga interesat ekonomike të tregtarëve arborë venecianët e zgjeruan ndikimin e tyre edhe në periferi të qyteteve që kontrollonin. Për sigurimin e qetësisë në këto qytete dhe periferinë e tyre venecianët paguanin fisnikët vendas dhe joshën e parinë e qyteteve duke ofruar atyre lehtësira në tregti dhe në nënshtetësinë veneciane pavarësisht kësaj në administrimin e qyteteve arborore, të cilat ju anulluan statutet e vetë qeverisjes, venecianët caktuan në punës të tyre që drejtoheshin nga rektori, që ishte qeveretari më i lartë në këto qytete, ndërsa në nivelin më të ullët të administratës kishin rekurtuar në punës vëndas. Përveç kontrolit të qyteteve, venecianët vunën kontrolin e tyre edhe të ardurat nga doganatë, tregjet dhe vendosën monopolin e tyre mbi disa prej produkteve kryesore, sidomos kripa dhe drithrat. Një politikë e tillë ekonomike që rëndonte mbi prodhuesit arboror, ashtu si dhe heqja e statuteve të qyteteve, i përkeqësoi marrëdhëniet midis venecianëve dhe arbërve deri në konflikte të armatosura si ato të viteve 1399 1405 1418 19 Megjithatë, në krahasim me vistat e tjera arbërore të pushtuara nga osmanët, qytetet e periferitë të tyre në sundimin venecian ishin më të privilegjuara. Prania veneciane në trojet arbërore la gjurë, në arkitekturën mbrojtëse të qyteteve dhe kalave në arkitekturën civile, dhe gjithashtu u dha mundësinë arbërve që të lidheshin me pjesën tjetër të Evropës nëpërmjet Venedikut, i cili u bë streha e princëve dhe fisnikëve arbëror që kundërshtuan pushtimin osman. Marrëdhëniet midis arbërve dhe venecianëve patën ndikim dhe në kulturë, pasi një pjesë e elitës arbërore studioi në Venedik.